30 punonjës të inceneratorit të Fierit protestuan sot në mëngjes, pasi prej 4 muaj nuk kanë marrë pagat. Inceneratori është sekuestruar nga SPAK dhe është vendosur një administrator nga shteti. Vjen tjetri për i cop bukës jamin... Punëtorët theksojnë se janë ankuar tek administratori Ferudin Arapi, i cili u premtoi se do të likuidohen shumë shpejt, por deri tani kjo nuk ka ndodhur. Zoti Ferudin Arapi na premtoi jo këtë martë, jo të martën tjetër, jo të martën tjetër, edhe asnjë gjë fare. Ne presim nga shteti pagën tonë, asgjë më tepër. Na japim parat, et na thon tikim, mos rrim kot. Punonjësit i indinjuar thonë se për të jetuar kanë marrë para borxh. Tu për një fatur energjie, këta tipin qatit, shemi qatit, kurse nevi 4 muaj këtu pa paguar. Kjo është fashizm, kjo është genocid, të të leshtirë të ta privosh nga e drejta për të ushqyrë familjen, këtë qapin ka 4 muaj. 4 muaj pa ku ha këta njerës, ku pinë, që e imi ne, vetëm grim. Nuk guzojt vetë ato shpia, vla. Nuk guzojt ato vetë shpia. Nuk kam qatë të them familjeve. Duhen lekë për në shkollë. Duhen të hamë 3 vatë në ditë. Ma hamë bukat atë mëdhenë ata qeveritarë. 3-5-6.000 e ke i kam borsh. Te borsh jemi kreu. Po, kush dojtë ri? Unë për edhe nuk ri. Punëtorët thanë se nëse nuk paguen deri ditën e mërkurë, do të blokojnë hyrjen e impjantit të përpunimit të mbetjeve dhe nuk do të lejojnë mjetet të shkarkojnë plerat. Do blokojnë portën, pezullojnë punën, që do bëjmë tjetër, ne vetëm ajo na kanë ngelur, se këta janë tërë përmashtrojnë. Prej disa muajsh, SPAK ka nisur hetimet për kompanit që fituan koncensionet e inceneratorve në vend, të arestuar dhe në hetim për impjantin e mbetjeve në Fier, janë ish ministri mjedisit Lefter Koka, ish sekretari ministrisë mjedisit Alqi Blako dhe ish kryetari komisionit të shpronësimit Pëllumba Beshi. Ish zyrtarët dyshohet se kanë favorizuar biznesmenin Klodian Zoto për ndërtimin e inceneratorit. Referuar hetimit, ish zyrtarët i kanë paraqitur dokumente të falsifikuara qeverisë për shpronësimin e trualit ku ndërtua inceneratori, duke shkaktuar një dëm prej 16 milion lekësh. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.